Pas dy muajsh përplasje në Komisionin Hetimor për sterilizimin dhe çekapin, Albana Vokshi dhe Plaren Dresa kanë gjetur dakordsim për të nisur me seanca dëgjimore për dëshmitarët. Me 3 dhe 4 qeshor, të parët që do dalin para hetimorit do të jenë audituesit e KLSH-s Denis Mathuri, e cila ka bërë një kallëzim në prokurorinë e posaçme për kontratën e shërbimit të sterilizimit. Ndërsa javën e ardhshme, deputetëve të komisionit do të zbresin në terren për të parë më nga afër situatën e spitalet e Durrësit, Shkodrës, Lushnjës, Vlorës dhe në atë të Traumës. Edhe pse ju kanë mbetur ende 2 muaj kohë, socialistët dhe demokratët nuk kanë artuar dhe miratuar planin e hetimit pasi nuk gjen dakordsim për shtrirjen e hetimit parlamentar që nga viti 2009 një kërkesë kjo e majorancës.